yaşadıklarını tasvip ettiği ki Nuhun Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem derinden ditele kıyametti. Vazhvatın dershëm neve të gjithë jemi të informuar se kjo botë është e përkohshme dhe shumë ajetet Kur'anit familjar Allahu xhaleshanu na ka thënë se kjo botë është e përkohshme dhe kalimtare dhe është një stacion që duhet të kalohet, mirëpo është me rëndësi se në këtë stacion duhet të përfitohet që të fitohet bota tjetër që është bota e përhershme që pa fillim edhe nuk ka mbarim. Stacionet e njeriut në këtë dunja janë katër. Njëri nga stacionet e njeriut që ai për atë stacion, për atë botë, nuk ka informacione se si ai ka filluar të rritet apo ka lindur, se si ai është zhvilluar dhe se si ai ka jetuar dhe se si ai ka dalë në këtë dunja. Për këtë stacion, nëse e pyet dikon se si e ka kaluar në atë botë, askush asgjë nuk din të të shpjegoje se si është formsuar në atë stacion. E ai stacion është në barkun e nanës. Se cili prej nesh nëse e pyetim se si e kaluar në barkun e nanës, askush nuk ka asnjë njohuri në lidhje me këtë botë të jetesës që ka kaluar në barkun e nanës. E kjo është botë në vete. Mirëpo Allahu xhaleshanu na ka shpjeguar se si është formsuar, se si Allahu xhaleshanu prej pikës të ujit, pastaj prej asaj pikës së ujit e ka bërë mish, dhe prej atij mishi është formuar koci dhe kocit i ka mbuluar eshtrat, do të thonë i ka mbuluar me mish dhe më pastaj pas 120 ditëve Allahu xhaleshanu ia jep formën e njeriu dhe në atë moment ia jep edhe shpirtin dhe pastaj ia jep rrezkun, ia jep fatin e tij të kësaj dhunjaje dhe më pastaj ai formohet dhe jeton aty deri në një moment të caktuar kur do të dalë në këtë dhunja, në këtë botë. Bota në barkun e nënës është një botë në vete dhe bota e ditë apo stacioni i ditë është kjo botë të cilën ne jemi duke e jetuar që përmes kësaj botës që ne jetojmë të fitojmë ditën e gjykimit, dalim në para Allah dhe të fitojmë xhennetin apo Zotë në ruaj nga xhehenemi. Në këtë botë të gjithë jemi të vendishëm se si jetojmë dhe çfarë veprojmë, me çfarë flasim, dhe të gjithë jemi të vendishëm se ka një Zot që ka shpallur një Kur'an dhe ka një Zot që ka zgjedhur një pejgamber Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili na ka mësuar se si ne duhet të jetojmë konform ligjeve dhe rregullave të fesë islame me anë të Kur'anit familjar, që një ditë prej ditëve, ashtu sikur baballarët tan, gjishërit tan, stërgjishërit tan kanë kaluar në kjo botë, ne kemi një argument shumë të fuqishëm që askush prej njerëzve që kanë jetuar këtë dunja nuk janë të përhershëm, por kanë dhënë amanetin e tyre shpirtin që Allahu xhaleshanu u dha atyre gjish kur ishin në barkun e nanës. Dhe pastaj transferohen dhe shkojnë në një botë në baresa, ku edhe ajo është botë në vete, jetojnë, veprojnë, punojnë, flasin, bëjnë muhabet, shoqëri, përgjegjësi, vizita dhe gjitha të mira, edhe mbasisht nga punët të cilët i ke bërë në këtë dunja dhe kesh jetën edhe në botën në baresa. Pastaj pas botës të baresave, Allahu xhaleshanu do t'i frini, do t'i thot Israfilit, një melek që e ka dërguar Allahu xhaleshanu e ka krijuar atë Mustafat, vetëm për t'i frini surit dhe kur t'i frini surit të shkatrohet kjo dunja, e ajo është dita e kiametit, pastaj pasi që shkatrohet, bashkohen kodra të djatë dhe të majtë, anash dhe majtës, në këtë formë të bëhet rafsh e gjithë dunjaja dhe atëherë do t'i thot Israfilit që t'i frinë surit kurse diti për dalë të gjitha krijesat
që nga Ademi alejhiselam e deri te Muhamedi e deri te njeriu i fundit që ka jetuar në këtë dunja. Do dalim në një mahshër, në një vend ku do dalim të gjithë për të dhënë llogari përpara Allahut xhaleshanu ve xhelalu dhe do të përcaktohen punët tona se ku dhe në çfarë vendi do ta kemi vendin tonë. Ati ku ti e ke paramenduar dhe ati ku ti e ke vepru punët tuaj në këtë dunja, aty do ta kesh edhe vendin tonë në ahiret. Në rëndësirë është të potencoj hadithin e pejgamberit a.s. se në ditën e gjykimit Allahu xhaleshanu do t'ju mundësoj disa veprave të tua që të bëjnë ndërmjetësim për ti që të futin në xhennet. Ajo është thot El Kur'an, was-siyam, yashfiyan, yawm al-qiyamah. Kur'ani të cilën ti e ke respektuar, e ke nderuar, e ke lexuar dhe e ke praktikuar, do të bëjë ndërmjetësim për ti në ditën e gjykimit për të hyrë në xhennet. Dhe vështria agjërimi është një ndër ata që do të ndërmjetësojnë për ti që ke qenë agjëruesh në muajin Ramazan, ku ka gjithmonë muaj Ramazan e ke respektuar, e ke nderuar dhe e ke agjëruar atë dhe e mbrojtur nga fjalët e këqija dhe veprat e këqija. Gjendje pangrën dhe papirë prej mësakot dhe në iftarë në këtë formë, ki agjërim të dalë në formën e vetë dhe të zëvjetësoj të Allahu xhaleshanu që ti të të marit dhe të futin në gjendje dhe Allahu xhaleshanu. Kurani dhe agjërimi dhe të ndërmjetësoj për besimtarët musliman që ata të shiojnë gjendje dhe Allahu xhaleshanu. Do të ndërmjetësoj edhe Muhammedi a.s. Pejgamberi Allahut, që ne si besimtarë që jetojmë në këtë kohë, e besojmë atë dhe as pak nuk dishojmë në pejgamberin e tij, edhe pse ne nuk e shohim, vetëm se kemi dëgjuar fjalë të mira për te, edhe pse ne nuk e shohim, ai e kemi parë në Kur'an të Madhuar që folën shumë fjalë të mira për te, ne e besojmë për hatër të asaj që ne kemi besuar dhe kemi praktikuar atë që ai ka thënë. Muhamedi alayhiselam do të ngritet dhe do të thotë filan fisteki, filan fisteki, filan fisteki dhe mi këtu para meje për arsye se unë do të ndërmjetësoj për ta, për arsye se ata më besuan mua edhe pse nuk isha në mesin e tyre. Ata më çuan salavat e mua dhe i thanë Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Këto salavat që ne ja dërgojmë Muhammedit alaihi wasallam, ai vetëm se i potencon dhe i shkruan dhe një ditë ku do të jemi më në zor ditën e gjykimit, ditën e mahsherit, Muhammedi alaihi wasallam do të thretë ti mua të gjithë besimtarët të cilët i thanë Allahumma salli ala Muhammad dhe e pranuan atë si pejgamberi Allah, dhe ki do të ndërgjecoj për ta njerës për të i futur në gjëndetet e Allah xhaleshanu. Dhe insha Allah gjithë besimtarë musliman të cilët ka thanë men kale la ilaha illallah Muhammad Rasulullah dhe khare gjenne, kush ka thanë me zemër dhe me shpirë la ilaha illallah Muhammad Rasulullah do të hi në gjëndetin e Allah xhaleshanu. Nëse ajo mund të jetë vonë, por mund të jetë edhe shpejt, mund që edhe me një vepër shumë të vogël, e te Allahu është një vepër shumë e madhe, që e bën këtë dunja, mund të fitosh xhenetin e Allahut xhaleshanu ve xhelaluhu. E lutim Allahun xhaleshanu që agjërimin tonë Allahu ta mund të bëj, namazet tona Allahu që mund të bëj, të na udhëzojë në rrugën e drejtë, pleqët tanë të i forcoj, të i udhëzoj, dhe të sëmurit tanë, Allahu xhaleshanu të i shëroj, dhe të vdekurit tanë, Allahu xhaleshanu të i mëshiroj, kush e rinin tonë të forcoj në rrugën e besimit dhe në rrugën e imanit, që në të ardhme të kemi një dritë të mirë të ardhme në fejtë islamë.